Kakao ndimon për të qetësuar migrenën. Një pije me bazë kakao të pastër mund të ndihmojë për të luftuar disa lloje të migrenës. Sipas agjencisë ADN Kronos, studiuesit Missouri State University në SBA prej vitesh studiojnë efektin antiinflamator të bimës nga e cila nxirret përbërës si bazë për çokoladën. Sipas studimeve, në shumë raste në origjinë të dhimbjes së kokës janë pikërisht mekanizmat që lidhen me inflamacionin, të cilat fal kakaos mund të përmirësohen. Një efekt i kundërt, pra shtimi i dhimbjes së kokës mund të shkaktohet shpesh edhe nga çokoladat që shiten në dyqan. Ndaj nëse ju doni të konsumoni një çokoladë, zgjidhni atë me përbërës kakao 100% të pastër, pa qumësht apo përbërës të tjerë shtesë.